Është shumë interesante që fushatat paktën nuk e dim se si do të vijojë më tej gjithçka në kuadër të pandemisë, se si do të jetë ajo, se si do të evoluojë. Megjithatë, deri më tani është thënë për një fushat online dhe partitë politike duhet të përgatiten të zhvillojnë një fushat online. Si e shihni? Si e shihni në kuptimin sa do t'i arrijnë qëllimit partitë politike për të avijuar atë deri në fund dhe çfarë efekti do të ketë tek qytetarët? Po, e vërtetë është, ka dy kushte që fushata me shumë mundësi do të zhvillohet online, pjesa më e madhe, po themi kështu, mesazhet kryesore, e para për shkak të pandemisë, sepse nuk e lejon le të themi që fushata të bëhet me kontakte, me tubime, me takime, dhe e dyta sepse është koha. Shikoj Bruna, politikanët zakonisht vijnë atje ku është masa e qytetarëve, ku është vëmendja, dhe masa e qytetarëve sot është në rrjetet sociale. Për shembull, ku di unë, Lenini shkoi te gazeta, Hitleri shkoi te radioja bashkë me Churchillin, Reagani te televizioni, pastaj Obama te rrjetet sociale. Në këtë kuptim, edhe politika shqiptare po shkon, por ka dhe një kushtesë që është pandemia, por edhe sikur mos të ishte pandemia, gjykoj unë, pra pjesa më e madhe fushatës do të zhvillohet online, sepse aty është vëmendja e masave të mëdhaje. Çfarë efektesh do të ketë kjo? Në radhë të parë unë gjykoj që fushata online ose kushtet e pandemisë unë gjykoj që favorizojnë majorancën dhe jo opozitën. Në çfarë kuptimi? Sepse tashmë kanë nisur dhe akuzat e para. Sepse opozita zakonisht ka nevojë për fush betejë të hapur, për betejë politike të hapur, sepse janë ato që janë në revansh, le ta themi kështu, dhe që kërkojnë të frymëzojnë, të japin më shumë mesazhe. Kurse kjo fushatë, e cila do jetë prej networku, do jetë online, do jetë der më der, favorizon majorancën në kuptimin sepse majoranca ka më shumë instrumenta. Ky është efekti i parë në gjykimin. Pse dhe kryetaren e Partisë Demokratike apo zonjën Kremadhi nuk e ka penguar deri më tani të kenë takime me qytetar, me biznesmen. Por dakord, por ideja është që unë gjykoj që do të jetë një fushat networku, një fushat der më der, një fushat me kontakte të ngushta dhe të vogla, le ta themi kështu. Dhe gjykoj unë, qofsha i gabuar, që majoranca ka më shumë instrumenta, kurse opozita, siç e thash, ka nevojë për fush betejë të hapur. Një fush betejë të hapur që pandemia nuk i lejon. Çfarë efekti do të sjellë kjo fushata online? Unë gjykoj që ka një efekt negativ në kuptimin tim për demokracinë shqiptare. Në çfarë kuptimi? Që fushata online do të zhduki rolin e ndërmjetësve, do të zhduki ose do të eliminojë rolin e gazetarëve, të mediave, ata që kontrollojnë. Pse? Sepse tashmë do të jetë një kontakt drejt për drejt midis politikanëve dhe qytetarëve. E para, e dyta, fushata do të jetë tërsisht emocionale dhe jo racionale. Zakonisht rrjetet sociale bazohen tek emocioni dhe jo te racio. Në një farë kuptimi janë politikanët ata që do të ndikojnë masat dhe jo masat politikanët. Pra si thua, do të kemi politikan në rolin e influencerëve. Pra si thua, influencer. Tjetër, fushata online unë gjykoj që është vërtet që jep një mundësi qytetarëve që të komunikojnë edhe të ndërveprojnë me politikanët, por i bën në gjykimin tim më pak autoreflektiv, sepse është një komunikim i shpejtë, është një komunikim më shumë emocional se sa racional. Edhe në këtë kuptim, masat janë më kollaj të ndikushme, le të themi kështu, në rrjetet sociale, sepse pikërisht për faktin sepse qytetarët nuk janë autoreflektiv në rrjetet sociale. Dhe për mua këto janë efektet negative që sjellin për demokracinë në përgjithësi, po jo vetëm në Shqipëri, unë këtë e kam mendim të përgjithshëm të rrjeteve sociale. Por ama për mos ta parë situatën kaq pesimiste, ka dhe anë pozitive. Për shembull, rrjetet sociale do të japin mundësi dhe fushata online i jep mundësi dhe akses me komunikimin me shoqërinë, për shembull partive të reja ose partive të voglave, të cilat nuk kanë instrumente të tjera, por instrumentin e vetëm që kanë në dorë janë rrjetet sociale dhe në këtë kuptim aty mund të kenë si thua, mund të ulen këto diferencat që kanë me partitë e mëdha. Kjo është aspekti pozitiv në gjykimin tim, kurse dy aspektet negative thash që do të jetë një fushat jo racionale, kryesisht emocionale, dhe do të jetë një fushat ku më shumë politikanët ndikojnë masat se sa masat politikanët. Bie dakord me mua kur themi që në sensin shqiptarët i duan protestat, i duan gjithmonë të iniciuara nga lider politik dhe në këtë rast do të na mungojnë fushatat me grumbullime duke parë liderin të shpalosë vizionin, të përçojë mesazhin e tij. Do të mungojë qytetarëve shqiptar një gjë e tillë? Po, si unë gjykoj që po, do t'i mungojë, po në fakt nuk do t'i mungojë vetëm qytetarëve, do t'i mungojë demokracisë në përgjithësi. Flasim në pjesë, ka përmendur pjesën e qytetarëve. Po patjetër, po fushata elektorale është kulmimi i një demokracie, një gare.
Dhe pandemia çfarë ka bërë? I ka hequr fushatës ose politikës ose demokracisë, le ta themi kështu, i ka hequr masën e popullit. Mund të ketë demokraci pa popull, pa aktivizim, pa dupime, pa diskutime të mëdhaje, pra pa komunitet. Dhe pandemia ka hequr komunitetin, ka reduktuar aktivizmin, ka reduktuar takimet. Në këtë kuptim, kjo do jetë në aspektin e fushatës dhe të garës politike, në gjykimin tim, do jetë një garë cunguar, sepse do t'i mungoj komuniteti, do t'i mungoj organizimi. Dhe këtu pastaj do iden në loj, ose do futen në loj ekspertët e rrjeteve sociale, influencersat e rrjeteve sociale. Po ta vini re, kjo ndoshta është fushata e parë, gjykoj unë, ku për herë të parë janë vënë në loj shumë personazhe nga bota e medjes dhe spektaklit. Pikërisht për këtë arsye, pikërisht sepse kjo fushat, ne e dim që ata ka një popularitet, zakonisht krijojnë emocione tek njerëzit, dhe janë edhe në loj dhe unë gjykoj që do ketë kandidime masive nga njerëz që vinë nga bota e spektaklit, e ku di unë, e artit, e tjera me radhë. Ka filluar tashmë. Pikërisht sepse janë influencers, pikërisht sepse ka shumë followersa në Instagram, kam shumë followersa në Facebook. E në këtë kuptim, jo më kotë partit po orientohen drejt këtyre personajve, sidomos partia socialiste. Po dhe vitet e tjera nuk ka munguar, artistës cilët kanë nga ka të kultuar në politik. Po dakor, po kësa e radhe do jetë më shumë. Po të shikoni përshumë në fushat në partijë socialiste, gjdo javë ka ndo një personaj nga botja medis që i bashkohet. Më shumë po e bën partia socialiste këtë se sa partia demokratike, edhe pse në partijë demokratike nuk mungojnë dhe personajve të të që do të zhvillohet online, që do të jetë emocionale, që do të jetë me ndikim, dhe partit politike po kryojnë influencers, po kërkojnë më shumë influencersa të masat, se sa politikan profesionist, le të themi në sonë. Pasim pak për mesajin, si mund të përqohet dhe sa mund të përqohet mesajji i një politikani, i një liderit, i një partijet të caktuar, i një deputeti, një fushat online? Jo, mund, shikon, do një herë sasia umbe dhe mesajin, në kuptimi kur të gjithë kanë mundësi të bëjnë një gjë, atërë nuk ngelen as mesajet kryesore, po mesajet humbin në shumicën e mesajeve që egzistojnë. Pra ndaj këtu varet nga aftësia dhe nga stafet e partive politike, dhe po të shinë, unë jam i sigur që në stafin e fushatave elektorale të partive politike, nuk do ketë ekspert ekonomie, nuk do ketë ekspert ligjor, nuk do ketë pa tjetër, po jo kaq të rëndësishëm, nuk do ketë rolin kryesor. Në stafet e fushatave të partive kryesore, do ketë më shumë ekspertë medjave sociale, do ketë më shumë ekspertë ata që din të përqojnë mesajin në rjetet sociale, ata që din të shpëndajnë, sepse aty është vëmëndja e njerëzve. Ka një avantaj politika në këtë rast me rjetet sociale, sepse si që thashe dhe pak në filim, është ajo që indikon dhe që orienton opinionin publik. Sepse ka një debat të madhë nëse rrjetet sociale janë një hapësirë lirie apo një hapësirë robërie, në thonjë za, ose një hapësirë kontroli. Gjithmonë e vërteta qëndronë në mes, nuk është asë një rast tjetra, por ka një avantaj politikanët në këtë rast për të orientuar, sepse shiko ka, ne jemi, punojmë edhe në media edhe jemi marë, ka në rrjetet sociale njërzit ndikojnë më shumë psikologikisht. Kemi arritur deri aty sa kompanit të ndryshme bëjnë profilin psikologjik, identitetin psikologjik të personave, dhe në këtë kuptim si pas kanë të gjitha databazit e profileve psikologjike të personave, dhe në mjetë tyre i orientojnë pensionat dhe i qojnë mesajet që ata duan. Do t'jetë një fushat e ashpër, mendoj unë, në rjetet sociale, dhe që ka filluar deri tani, ka filluar dhe ligjet të ndryshme, të cilat po mundohen të aprovo. Po, këto nuk janë në rastësi, Bruna, këto janë pikrisht në tregojnë se qëfar fushate do kemi. Këto nga të regojnë që fushatët do jetë në shumicën e saj online, do bazohet të mesajet, dhe është e keqe për demokracinë, pëse, sepse në online, fushatët në gjykimin tim janë më manipulative se sa me mjete të tjera, për të gjitha këto arsyet që thash më përpar. Do tjetë një fushat tërsisht emocionale dhe do mungoj racioa, do mungoj arsyeja. Dhe situash arsyeja dhe racioj që i bën mirë gjithmonë në qeverisë e si një. Ajo që pyta pak më herët qytetarët, se qëfar duan qytetarët, është sepse është një grupë moshe saktuar që nuk i përdorin rrjetet sociale, dhe që sigurisht e duan kandidatin për deputeta shohin në takem për balë teksa fletë. Shiko, për këtë nuk jam shumë sigur se prindrit e mi, për shumë, dhe unë shumë mendoja që prindrit e mi që janë afër moshës e pensionit, mendoja që nuk do të ndishin politike në rjetën sociale, por kanë filluar e ndjekin. Edhe ata në rjetën sociale. Por sigurisht takimet nuk do të mungojnë, edhe me ato mosha që nuk e përdorin rjetët sociale. Pra do jetë një fushatën e ndërthurur. Unë
po ta jep, po ta them me përqindje, do jetë 70% online, 30% në realitet me takime, sepse nuk e lejon as pandemia. Po, megjithatë kjo mbetet për të parë se si do të vijë edhe pandemia gjatë javëve në vim. Mbetemi sërish tek mënyra se si politikanët po komunikojnë, jo vetëm me fushatën online, por edhe le të themi mesazhin më fundit që përcolli dhe kryeministri Edi Rama ditën e 10-torit të tërmetit. Ishte të bëri përshtypje si një video mesazh, ngjyra bardhëzi, mënyra se si kryeministri u paraqit. Po, unë qofsha i gabuar, po mesazhi kryesor që mora nga i video dhe gjithë strategjia që ka ndjekur kryeministri Rama që nga rënja e tërmetit, ka një shprehje popullore shqiptare, e cila thot dhe unë gjykoj dhe jam i bindur që kryeministri shqiptar ecën shumë në bazë të shprehjeve popullore shqiptare dhe aty e ndërton fushatën, e cila thot në qofse nuk mas gjithë do të hallin të paktën maqaj. Dhe që nga koha e tërmetit, 26 nëntori, dhe deri sot, kryeministri shqiptar dhe mazhoranca kanë ndjekur një strategji e cila ka pikërisht në gjykimin tim, qofsha i gabuar, ndoshta kam gabim, ka këtë, si thua, këtë pikë ose këtë thelb kryesor, pra jep idenë që ne po ja u qajmë hallin, ja u zgjidhim ose jo, ja u zgjidhim plotësisht ose jo, po të paktën jemi aty, të paktën ja u qajmë hallin, të paktën jemi prezent. Edhe unë gjykoj që mesazhi kryesor që nga tërmeti, por edhe video e fundit e kryeministrit Rama, është pikërisht ky. Është për të dhënë idenë dhe mesazhin që ne jemi prezent, jemi povuaj me hallet tuaja, kemi jetuar me hallet tuaja, i kemi përjetuar njësoj si ju të gjitha dramat që ju ndodhen nga tërmeti, jo më kotë kryeministri Rama vinte vizita personale në përshpi, dhe gjithë strategjia e mesazhit, jam pothuaj se e sigurt, po e lë modestin më njanë në këtë rast, që është kjo gjë, pra është ndërtuar gjithë mesazhi rreth kësaj filozofie. Po ishte kjo mënyra e duhur për ta qarë hallin atë mënyrë? E këtë nuk e di, po shpeshherë në politika dhe rrjetet sociale kjo është, ndaj e thash në fillim, që shpeshherë janë emocionale dhe mungon racio, mirë po masat në përgjithësi janë emocionale, edhe në këtë kuptim nuk ka rëndësi është e duhur apo jo, ka rëndësi ndjeshmëria që lë një politikan. Shiko, Bruna, ti je vetë pjesë e medjes, por në komunikimin politik, më shumë e rëndësishme është se çfarë ndjesie lë dhe jo se çfarë thua. Për shembull, kur të dalun nga kjo studio, njerëzit do mendojnë ndjesin që i lash atyre dhe ndoshta do harojnë pjesën më të madhe e atyre që thash. Dhe kryeministri Rama dhe stafi i tij, që me sa duket është shumë i aftë në këtë drejtim, e di shumë mirë këtë gjë, edhe në këtë kuptim këtu e bazon të gjithë fushatën dhe këtu do bazoj edhe në vazhdim e sipër. Dhe nga ana tjetër, në Kampin Blu, kryetari i Partisë Demokratike ka njësër aktivitetesh të cilat, le të themi, janë regjistruar ditë më parë dhe më pas të shpërndajnë për mediat pas disa ditësh. Ka një rikthim të kasetave, por në një formë tjetër, se tashmë kasetat nuk, teknologjia ka është zhvilluar më tej. Ajo që shikoj unë të fushata e Bashës, të pak të nderi më tani, shikoj që Luzim Basha, si kandidat për kryeministër, gabimisht, mendoj unë, po bën një fushat vetëm racionale. Po të veshëre ato që thot Basha, janë të gjitha që ndrojnë. Janë gjëra të duhura, janë gjëra të sakta, pra si thua po bën një fushat të shtruar dhe unë nuk mendoj fare që opozita për shembull ka qenë agresive ndaj kohës së pandemisë, për mua opozita ka qenë korrekte gjatë kohës së pandemisë, sepse si duket Partia Demokratike dhe Luzim Basha kësaj radhe ka zgjedhur të bëjë një fushat të tillë, pra një fushat racionale, të japi gjërat që duhen, zgjidhjet, le ta themi kështu, pa u futur shumë në agresivitet, pa u futur shumë në konflikt. Por ama a është e duhur a kjo për të fituar një fushat? A është e duhur racioa dhe vetëm racioa, le të themi, dhe arsyeja për të fituar një fushat? Kjo mbetet për të parë. Shpesher fushatat janë ato të duhura, pra thuen gjërat e sakta, po nuk janë fituse. Ndonjëherë thuen gjërat e pasakta, po thuen në mënyrë më të ndryshme dhe ajo është fushat fituse. Logjika dhe psikologjia e masës është komplet e kundërt nga ajo që mendojmë ne individualisht. Dhe ndonjëherë kur fushata është racionale, për shembull më kujtohet fushata midis Hillary Clinton dhe Donald Trump, po të shikoje fushatën e Hillary Clintonit, kur fitoi Trump, ishte çdo gjë perfekte, ishte çdo gjë racionale, ishte çdo gjë fjalët që duheshin. Mirë, po Donald Trump i foli amerikanëve me stomak, edhe në këtë kuptim, pra nuk i foli me mendje, por i foli me stomak, në thonjza. Dhe e fitoi atë fushatë në mënyrë surprizuese. Hillary Clinton fitoi votat popullore. Po dakor, pra po mori mandatin në mënyrë, pra erdhi një outsider që nuk ndodh shpesh në Amerikë dhe fitoi pikërisht sepse
i foli amerikanëve me stomak. Dhe ç'a duhet të them me këtë që ndonjëherë fushatën e fiton kur i flet masave me stomak sesa kur i flet me mendje. Deri tani Lulzim Basha po i flet vetëm me racio. Dhe kam përshtypjen që fushatës së tij të racios duhet i fusë edhe pak emocionalitet brenda. Njerëzit shpeshherë kanë nevojë të ndërrojnë. Dhe një politikan dhe një kandidat për kryeministër, ndonjëherë pavarësisht se është e realizueshme apo jo, duhet i ofrojë masave një ëndër mbi të cilën ata të kapen. Ervis, faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.